industria, po ashtu edhe policia që vërtet jënë dy sektorë që neve këtu që jetojmë, na bëjnë më krenu vazhdimisht me ta, sepse kanë dhenë gjithë shka dhe vërtet jënë për të krenu. Dëshirajat e ndërlidhësha me uh, pjesën ku e përmendët të këforin. Uh, Zotëri Ibishe, uh, një dim që në Kosovë për sigurien dhe vazhdojnë të përkujdesë të këforin në uh, aspektin u shtarak. Kur mendon se do të mund, do shta të ndodhët e tranzicioni i fësëkës? Për po, tranzicionin vështë thëmë ka fillu osje përmendëa, për anëmbitin... Në 2018, se më herët realisht ka ndoll aspektit edhe të ndërhyre bugjetore dhe më qëto ndarjes për këtë tranzicion, por që realisht ato që ka edhe i thoni për mendin edhe besa më herët qartjet e bugjetit, si më kom shumë të kujtesim nga edhe si qeverit ka por edhe planifikimit bugjetore që në sektorin e sigurisë investojnë për asy se mm -hmm. realisht jem një ambient jo shumë dhe të sigurë se për këtë rëzicje dhe kërsnime. Pra, për këtë them, por e kemë një fat madhë që e kemë prezent këforin këto, që nën, nën misionin pra që aje ka për mbrojtje në e rëzicje nga jashtë, pra, edhe në aspektin e dhe sigurisë dhe teritorit të Kosovës, ne e zhvillojmë fësëkën, jemë komot pra në këtë transicion. Mm -hmm edhe kjo angazhem vetë të më tregon një premisë plus, që na mund dërmi një si e siper, pra në fazat integruese, se këtu e kemi edhe në këto aspektet edhe rejonalit të integrimit, është e karta adriat, adriatiku që pak një lesën këtë, por në veçanti kështë më përmend të pratinitin për po që një shpesoj këtë vetë, nëse kemë fat të, të kyqemi në këtë edhe, realisht të, të fësëkajate merë nismën e mbarë kuptimin përveç transicionit që në kuptuar në ngritjen e kapaciteteve. Pa është më shumë kjo që politike po, apo tekniko ushtarake? Po, për Po, nuk nga... ka politiko u te i ato probleme që ishë fillestare në kuptimin e asaj se a do tjetë dhe përse atë e isha deputete e këngrit kështë qështje në Komisionin për punë brashme siguri dhe PSK, që mu këtë koncept e këmpazon që pasi që kjo lista sërbska gjerë këndërshëtoj ke ndryshimet kushtetuese edhe kjo bë edhe me ndryshimin apo me ndryshimin e tri ligjeve bazike edhe ne tashe kemi forësën e sigurisë të transformuar por disim nga jo se a, në qërtjet kjo forës është forës mbrojtëse nuk ka se na nuk kemë pretendimit dhe shtetet e tjera, sigur që Sërbija ka ndajnesh, doan ka aspektet mbrojse edhe këto edhe në aspektin numerik, pra si planifikohet nga numëri egzistuos për i 2500 në 5000 që të zhvillohet brenda këti transicionit në tri faza edhe e, pra edhe kësaj pjesës rezerv që të tjetë nga 800 sa i ka pasë në 3000. Mendoj dhe që ka marë nisëm të mbarë. Mi po, këto do të kemë parasyrë që njësje si për asyushë, të bëjmë edhe reformat, gjësishtë gjithë, reformat edhe strukturale në, në nivelin komanduës dhe gjitha nivellet, me që dhëmë që ato tjenë kompatibile me vetë misione që fratë të ikritë Kosova në të armën. Edhe qarështjet dhe të bugjetit, me ndoj që ne endë jemi mirë që së të shumë bugjet, do më në kemë nën 1% përqenë të nëmbrë të produktit vendorë që ndohat për për fsk që është një, një shumë shumë e vogël, pro pretendon të rritet në vazhdim për vitë pas viti, me krasu me vendet të rajonit, atove që kanë kaluet pra uh,